Sezoni veror i kthen vëmendjen te cilësia e ujërave të detave dhe liqeneve. Sipas një raporti të fundit të Agjencisë Europiane të Mjedisit, 76.5% e totalit të ujërave në vendin tonë që shërbejnë për të bërë plazh ishte e shkëlqyer në vitin 2020, në krahasim me 58.8% në vitin 2019. Përmirësimin më të madh e ka shënuar cilësia e ujërave bregdetare nga 53.9% në 77.9%. Vetëm 3.5% e ujërave në bregdet ka një cilësi të dobët nga 11.8% në vitin 2017. Ai që është Durrësi, i cili bën pjesë në zonat ku cilësia e ujërave është e dobët. Sipas hartës së publikuar nga Agjencia Europiane e Mjedisit, Durrësi ka dy pikat kuqe, një përpara se të shkosh në Curila, ndërsa tjetra afër shkombit të Kavajës, ndërkohë që gjiri i Lalzit dallon për një cilësi të shkëlqyer të ujit.